Boksi shqiptar i pas viteve 90 kanë nxjerrë shumë emra të mëdhenj sportistësh, kampion si Artur Gavoçi, Besnik Limani, Sokol Buliçi, Besnik Gjetja, Nelson Hysa, Kristian Dema e tjerë. Kanë pasur arritje të tyre, por disa janë tërhequr shpejt. Të tjerë kanë vazhduar deri në një moshë normale. Por rasti i Edmir Kuqit është i veçantë, kampioni shumë vjeçar i boksit amator në Shqipëri, për vitesh e kaluar në boksin profesionist dhe ndonse aktualisht është 40 vjeç. Ai vazhdon të bëjë boks për këtë arsye me të shkurt, të ngjitet në ring për Bado Ket, një boksier grek. E gjithçka do ndodhë në Tiranë në një aktivitet që Federata Shqiptare e Boksit ka vendosur të zhvillojë edhe në kuadrin e ndeshjeve dhe spektaklit. Që do zhvillohet, përveç ndeshjeve të boksit amator, do ketë një ndeshje profesionistësh, ku Kuqi përballet një greku. Ndeshja do zhvillohet në salën sportive Feti Barova, dhe do jetë çështje ambientore tek sa i mbrëmje spektakli. Kjo si soi boksier Shkodran, do drejtohet sërish në një ndeshje profesioniste, sepse të fundit e kishte zhvilluar para 4 vitesh në Holland. Kjo tashmë do jetë 11-ta, teksa më përpara ka regjistruar 7 fitore dhe 3 humbje. Natyrisht që do synoj fitoren e 8 në muajin e ardhshëm, por vet Kuqi ka deklaruar se nuk do jetë ndeshja e tij e fundit. Për të karrierës ende nuk i ka ardhur fundi e do vazhdojë edhe më tej, pavarësisht moshës që ka. Stërvitja rregull që zhvillon ana psikologjike janë shkaqe që e bën atë të ndihet mirë e jo vetëm kaq të kërkojë fitoren e rradhës në ring.